A është kjo një garanci, kjo klauzol e këtyre vendeve antare të bashkimit evropian? Pra përfshi dhe ato që se ka njohër akoma Kosovën, se edhe këto vende do të njohin Kosovën, ose më së paku nuk do të pengojnë ecjen e saj drejt NATO-s dhe bashkimit evropian? Garancë nuk mund t'i përse, sepse çdo shtet ka konturat e tyre, ka problemet e tyre dhe ka pozicionimet e tyre të mbrashme shtetërore, sepse një dimi është çështja e spanjolëve, është çështja e Katalonisë, e cila ka çështjet e mbrashme me aspektin e Spanisë, ku vetë përfaqësuesi i Katalonisë ka shpallur Katalonisë si shtet të pamvarur, më pas është ikur në ekzil, e kemi Slovakët, kemi Çipriotët. Pa çështja është se tri vendet antare të pesë vendeve që nuk kanë njohur Kosovën, Rumania, Slovakia dhe Çipri dhe Greqia do të jenë aspirantët apo do të jenë protagonistët kryesorë të fyles aty oku dhe ku do të njohin Kosovën, ndërsa ty vendet, dy vendet e tjera që është Çipria dhe Spanja do të jenë neutrale sa përket rrugës së Kosovës drejt antarësimit në mekanizmet ndryshme ndërkombëtare. Okay. Drizan, falenderoj shumë që ishe me ne sot. Shëndet gjithë të mirët.